Gazetari grek i magjepsur nga video rëmbehu nga Shqipëria, fton grekët të marrin shembull. Pas disa javësh që po bën xhiron e rjetit, video rëmbehu nga Shqipëria ja ka dalë të rreq vëmendjen edhe për tej kufirit. Video promovuese adresuar ndaj aktorit hollywoodian Liam Neeson ka shkaktuar shumë reagime, duke u mundur të bëhet kundërshtuesja e filmit Taken, e cila ngrinte lart figurën e shqiptarit plot të këqija si kriminal dhe organizator trafiqesh. Jo më larg se dje, gazetari dhe moderatori njohur grek Yorgos Liakas është frymëzuar nga kjo video promovuese dhe i ka kushtuar një artikull të gjatë në media në shtetit grek. Ai e ka kujtuar se vite më parë marrëdhënia e fqinjësisë mes dy shteteve ka kaluar shumë dallg. Gazetari nuk haron të përmend se ndaj shqiptarëve u tha se ata ishin një racë kriminale, hajdut. Në përgjithësi njerëz me të gjitha karakteristikat e këqija të mundshme ndaj njerëzve që i kishin mirë pritur. Ky koncept ekzistonte edhe në shtetet e tjera për shqiptarët, por nuk duhet harojmë se ata ishin në proces për t'u përmirësuar, u punuan në fushat, madje edhe në shtëpi tona. Nuk mund të harojmë historinë dhe të themi faleminderit ndaj shqiptarëve për ndikimin e tyre në ekonominë greke, shkruan gazetari. Me kalimin e viteve ne mësuam t'i shikojmë shqiptarët me sy tjetër dhe ata nuk ishin më lumi apo muti, që i kishin cilësuar më parë. Tashmë, ata janë njerëzit e mirë dhe fqinjët që kanë shumë të përbashkëta me ne, vijon ai më tej në artikull. Gazetari midis të tjerave ka pohuar se shkaku pse ishin shkruar ato fjalë ishte fal impresionit që e bëri video e publikuar dhe realizuar nga organizata shqiptare e turizmit. Kjo është një reklam për t'u vlerësuar që ndihmon në hedhjen poshtë imazhit që ka krijuar filmi me protagonist aktorin hollywoodian, ka shkruar gazetari grek. Unë nuk e di nëse ylli i Hollywoodit do të pranoj ftesën për të parë nga afër Shqipërinë, por video ka bërë punë që shumë turistë zgjedhin Shqipërinë për të vizituar. Frymëzuar nga kjo video, gazetari ka sugjeruar se është koha që edhe Greqia të marrë shembullin e Shqipërisë dhe të realizojë një video që të ftojë të huaj të vizitojnë vendin e tyre, tashmë në krizë turistësh. Ata mund të zgjedhin aktorin Tom Hanks, i cili kalon plot 2 muaj në ishujt grek. Thank you.